Unë jam Ema Mecaj, 16 vjeç dhe studioj në gjimnazin Sami Frashëri në qytetin e Tiranës. Unë bëra pjesë e programit Ponder sepse kisha nevojë të zhvilloja mendimin tim kritik në lidhje me çështje të ndryshme dhe të arrija të zhvilloja aftësitë mia në të shkruar. Gjatë programit Ponder unë tillova njohuritë mia në lidhje me bullizmin, me fake news-et, me konsumizmin e medias, me critical media literacy dhe mendoj se ky program më ka vlerësuar shumë për të zhvilluar aftësi leadershipi, për të bashkëpunuar në grup dhe normalisht njoha shumë njerëz të rinj të cilët i dua shumë. Unë kam dëshirë të bëhem shkrimtare dhe nëpërmjet programit Ponder unë kam mësuar se si të shkruaj një artikull të vlefshëm, të zbatoj rregullat, titullin, si të zgjedh një titull të përshtatshëm për artikullin tim, si të ndërtoj paragrafët. Mendoj se ky program do më ndihmoj shumë edhe për të zhvilluar aktivitete eficiente në të ardhmen, sepse ne të rinjt do të jemi liderët e së nesërmes dhe e ardhmja është në dorë. Njohuritë që kam marrë do t'i shpërndaja me të gjithë bashkëmoshatarët e mi, të cilët janë të interesuar në critical media literacy, të shkruar. Mendova fillimisht që do organizoj një workshop tepër strikt me rregulla tepër koherente që duheshin zbatuar, por erdha këtu jo se më ndryshoi mendimin, por njerëzit ishin më të lirshëm, më bashkëpunues, më fani. Realisht u kënaqja shumë pa mas dhe shpresoj që të kemi mundësi të takohemi dhe të bashkëpunojmë në eksperiencat të ndryshme.